Dhe zotrim, mirë mëgjes për ata që sa për nëmë bashkuar, 7:39 minuta shënon ora në këto moment, unë them që të qelim hapsirën e telefonatave dhe mesajëve dhe pashmang shmërish do të flasim për atë takimin, dështash dështimin në Milano të kryeministrit, por që shkon atje si kryetar partije në fushat, sigurisht jo si kryeministr, pastaj flet si kryeministr, e ka pak të paqartë se qa bënë në për këtë turin e ri, rienergjizimi i diasporës, nuk e dim pse ka sak-sak, sigurisht në haltë vogël e ka, dhe flasim për ato që tha, për ato që ndodhën dhe për ato që nuk u panë, pam gjithashtu pak dhunë aty ca aktivistëve që po kërkonin votën e diasporës, interesante shumë shkon të bëj takim me diasporën dhe kur diaspora kërkon votën ja hyn dru. Por gjërat që ndodhin në këtë vendin tonë, gjithashtu miqtë dashur, i rikujtojmë atyre që e kanë për herë të parë që vinë në kafe shjetër në Syri Televizion në Syri FM 89.8 MHz apo në të gjitha hapësirat tona virtuale. Numri i telefonit është 069 27 22 27 2. Patjetër që mund të shkruani nëpërmjet aplikacionit të WhatsApp, miqtë dashur, gjithashtu edhe të telefononi, siç është linja e zakonshme për të telefonuar. Dëshojmë edhe se janë ca zhvillime të sekondës së fundit. Është nxehur çik situata ndaj nga Izraeli dhe Palestina, thua se s'ka qenë nxehur mjaftueshëm, por duket se ka pasur reagime kundër reagimi. Izraeli kundër përgjigje të godet Rafahun pas mbrëmjeve të Hamasit, dhjetra të vrarë nuk ngopen me dhunë, luftë dhe gjak, me sa duket as me lek. Kuptohet se ka pasur një xhiro të madh lekësh, ndërkohë Asamblea Parlamentare e NATO-s vendos për avancimin e statusit të Kosovës, çështje të cilat vazhdojmë të presim me shumë këshëri për shkak të interesit që kemi ndaj Kosovës, edhe për faktin se Shqipëria prodhon kështu politik, po nga këto zhvillimet interesante, kalojmë pak pas dore. Vazhdojmë me telefonatën e parë, ndërkohë alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. Pasha të me thingë në Milano këti pagatës tonë, të ordinerit, që bori rëdhun dhe atyre aktivistëve të ishen pro diasporës, sepse unë edhe unë jetoj andej. Po. A është një pagatë ordiner, një gjumë të tepër për kure e shkjef, për që di dhamë dhe bom gabim që e një gjumë, sepse sajarë një gjumë irritohemi nga kënë ndërshirë, a i dutë ordinerë. Dhe mirë i thanë ato që është hajdut. Hajdut nëmër një. Dhe a i shpaku me atët duman në palaton. Dhe ta flasi herë, për ka friki ziju, ka friki ziju, se është me brek në përkom. Nuk levizet kër jena të gjëndje. Me gjitha to njështë që kështi shku, vetëm nga leza kënë shku 380 sa vetë. E kuptoj zëtëri, po... Nuk e të gjëmë më zëtërin? Nga këtu nga Shqiaku kanë shku mbi 100 vetë, që jënë pagu ditë me rralë. Nga kuptoj. Po mi ishte dhe kreu bashkisë Shqiaku, aty për ti parë nga afer. Ta që di unë. Nga kuptoj zëtërin. Kështë një turpë, unë nuk jam kundra, 100%, jam kundra 100%, këtë dalje s'ti në për publik, me një lafologi ordinerit të nivellit nën mesatare, dhe për të shikoj se thonë të për më penë sy, dhe unë jam shqiptar. Kus është kë kryshë thiju që i thotë shqiptar me mburje në një vend ku ke shku për me bujt, për me hangër buke dhe t'i këmëj shka shëllik italianme? Pa minë, që fëse ke shku si trafikant, do e thua që të? Dakor, zotrej, përshëndesim zotrin, që ojmë pak që a bëhet nga mesajet. Të rojt gjithë mirët. Edhe unë të rojt gjithë mirët, zotrej, falenderit për telefonatën tuaj. Mirëmëngjes Flavi, Ramsi në Itali mua thjesht më kurseu energjin se kam fik televizorin. Ide interesante kjo. Një përshëndetje për Ramën nga Mateo. Mateo, mesajë që mund t'i ledzoj se është edhe periud dhe vështirë, se ka kalusht të më të maj. Mirëmëngjes Flavi, pash një emigrant të lumtur, Lorenz Vangelin, gjithë emigrant ishin. Do me thonë, nuk thejet sonte, Lorenzin, në ko për 100 pk live, dhe? Te qartë, dëshpëtojmë njësë nga mesajët, dëmë thënë. Sa për mbytjen e emigrantëve në Otranto, Rama, pëse së përmëndi tragedinë e 9 janarit, si la shteti me mbyt të kaluat drogë, mbyt të 28, djemë me vajza shkodrë, por fajt, i ka edhe Berisha, si kur erdhe për ngushtëllime, tha të të qojmë para drejtësisë shkaktarët e tragedisë, ishte Pandeli Majku, ministrë mbrojtja, dhe sot është në parlament deputet, prandaj nuk luat me të vdekurit për pushtet. Nga ju përmëndi mbytjen Rama.
Tash i mirë, gjërat çuditshme bën kryeministri, kështu që si mos ti themi edhe për këto. Mirëmëngjes Flavio, po Genti ku është? Pash një zënk atje. Por Rama më mirë të kishte dhënë koncertet këtej. Ka bërë koncertet këtej, këtej bën bashkia koncertet, jashtë i mbulon Rama, Gent Pietri është nisur, po nga që ecën avash edhe s'ka mbritur akoma. Do shpresojmë që dikur do me ecjen e tij si hyrje për çmimet e Oscar do arrit të ulet në studio. Hajde Genti se edhe Rama është kthyer më shpejt nga Milano ose vizita jote. Ndërkohë miqtë dashur 069 27 22 272 është numri i telefonit dhe pyetja është si u duk takimi i Ramës në Milano. Shohim çfarë thotë telefonata radhë. Salam, mirëmëngjes. Dioni? Po, po, më thoni zotëri. Dik më më deshë, pra tash për atë takimin në Milano. Po. Po të pikë fushë gjithë shqiptarët në atë kalupë, sepse këtu kanë prit edhe pushtimin fashisë me lullë. Nuk është Shqipëria 5.000 veta, ose 4.000 veta. E drejtë. 4-5 milionë shqiptarë. Të që ato, shumica ishin që kurios, kanë shku hajtë më të takohemi atje. Po. Përse të ta ato krejrët që drejtojshin atë, prejmë që janë të pakuar. I po më përmori shemblë konkret, sepse e kam kuris vetë, nuk kam dy kalemëj. Po, ato përbojnë gjyshër, në po flasë. Një, ka 4 kalemëj, një tjetër ka një fëmijë të martu me fëmijë. Imaginoja aty, që kur të ato të që i bo thire këtë kërë, si kur të kërën ato, rëzik, unë për vetë shkëj direkt spital në psikiatri, pëse? Unë dhe me guzhinë kanë, ato po të vinë të bojmë një 14 vetë, atë me krevatë marinari nuk në zeshë pja. Kjo është, mendoj unë, kjo e bokë të përveta se ka për dëllënjë, kjo edhe e besojnë. Po ta kishte seriosisht të bënte gati situatën këtu, e s'kishte pëse shkonda ati fare. Regulloj gjeja, këtu vini vetë njërzit. Por, a vinë, me qef. Mi po, është puna këshu, që po tjetë se do pëtoj njërzit të mëmë, a i smera si vota, as nga familja vetë. I po, a i të shi është i fort. A më të se familja voton, jo a që kështë. A i kam lezë gjithë, a i duhet gjithë kriminella, edhe i merë vetë ato votat, nuk e puna se e voton njëri. No, unë shkom që të sejmë më të evrë se kajtë. Parim njëri. Dakor, dakor, nërko, mishtë dashur, mirë presim me Duart Rokiti nga shpituaj Gent Pietrin. U vonua pak dhe e mirë kuptoj për të veshur këtë gjaket, do i farkohet. Shiko, kjo është ju bërë. Jo, është ju. Shiko se është shëmtuar, është? Duket si Japone me mëngë gjata. E, përshyll. Përshyll. është shëmtuar, përshyll. Po ka karakter, do më dhe, është si Jean-Paul Belmondo e kjo gjaketa. Jean-Paul Belmondo? Po, që nuk është estetikisht. I fisur. Nga si me Alain Delon, përshyllë, po. Manet, Alain Delon, Alain Delon. Kjo gjaketa është Alain Deloni, edhe ajo gjaketa është Jean-Paul Belmondo, që nuk është bukur, po pëlqehet. Pësa ti e ka bukur, dhe? Gjaketa në? Pësharë. Në qërë dhe lafi isha krusë shumë. Shifejer. Nuk është jetë të Ramës? Ja. Nga 6.000 euro, po nuk është keqë, nuk është keqë. Ka dhe kjo pëse është keqë? Më pëlqenë që i kemë bledhur. Më nga të rrimë vetë ashtu, për i kemë bledhur? I kemë bledhur. E kupta. U mendove gjatë? Gjatë. Shumë. Votoni kushe ka gjaketën më të bukur, mi që të dachur. Dhe mbi të gjitha, mi presim opinionet tuaja për takimin e Ramës në Milano. Sigurisht gazetarët kanë peshkuar plot njërës që... Se a i la nam atje. Për mirë? Nuk e di për mirë për keqë, po... Nam la. Nam la. Nam la gjithmonë. Kam gati një vit që jetoj në Itali, gazetarja peshkuar në Milano, vllajin Armando Subashit. Ndërko... Berisha thot ka gjithë jetën fjerë, sigurisht që ka gjithë jetën fjerë, dhe mbi të gjitha, nëse vllai Armando Subashi do ishte emigrant në Itali, kjo do ishte akuzë akoma më rëndë, denoncim më rëndë për cilësinë e pushtetit. Është Elton Subashi, vllai Armando Subashit, tërë jetën në fjerë, ka shkuar enkas për takim. Përshëndetje, sa vite keni në Itali? Kam gati një vit, thot ai. Jeni pak i freskët si të duk, në alerta të dëgjojmë se kemi ardhur për të dëgjuar. Opa! Sa e thonë bot? Nuk e dim se qa tha, po ka ardhur për ta dëgjuar. Nuk do të humbi asnjë fjalë nga ligjërata e të madhit. Simpoziumi. Simpoziumi, ekspozeja. Në dikë shu gjërë, referati. Nuk referon për shumë qërë. Qërëm qëra thotë telefonata radhe. Salurë më gjësë. Përshëndetje. Përshëndetje. Më thoni. Ba thonë drejten... Nuk e ndje këto përgjedurët e Ramës, se e s'ko si tip si kërë ka zakon vetë. Po
ato patronazhiste që ngasmon ato qonat, jo ngasmon, më thanë po i rrasën. Po. Janë sa si shumë. Mindinjoj, seriozisht mindinjoj. E shëmtuar ishte shumë. Pa shumë e shëmtuar. Që se si ta lëmë këto dhe të merim me halet tona. Po, më thuaj. Se këto nuk janë halet tona. Zotë të lëmë. Tona dhe janë vahet. Unë mendoj që demokratët du t'i bëjnë një kordon Berishti dhe ta fusën parlament. T'i hapin një rrungë dhe Berishtin ta fusën parlament që të jetën që vjen rrada. E kuptojnë. E parlamentit edhe të mos hezitojnë dhe ta bëjnë të, sepse kash mund e ka bo Berisha për të bënë kash mund. Ju falenderit të dyvet, respekt të të stacion që na mush, me thamë drejtë, na mush stacioni ju. Sepse jemi shumë mangot, jemi shumë të arë. Mos të stacioni ju, të njëzë nuk shifet, no? Të njëzë tje nuk shifet. Falenderit. O, Gentit shkon shumë, thotë se është verë. Edhe me të shkurtra jeni ju. Gent Pietri me të shkurtra, më besoni. Do të tramen. Transmetohet në një orar tjetër. Mas orës 12, Gent Pietri me të shkurtra. Se ka i këllire mund? Serioz, jo. Vazhdojmë me mesazhet. Mirë gjithë, Flavio, për çfarë shkoi ai? Ai është i pari që i përzuri 1 milion njerëz. Ai thotë që si ka për ore, i fort, ai si edhe ta dje. Po, ore. Me gjithë, me gojën plotan, s'kam përzuri njerëz. Jo, ore. S'ka ikë njerëz për mirë. Jo. I vetëll. Jo. Jo, është si punë aqë. S'ka nikur aqë të. Nuk e dje, që diqme është. Të vëndë të cepi murit dhe i këm vetë. E, vërtet është. E, vërtet është, ja. Se s'ka punë, e di Ramushi apo lullon hapat do lapat turp. I pëlqen do lapat. Ramushi? Këshu i thome, me përkëdheli. Rama Ramush. O? Një për jo si e... Se Ramushi më duke se e boni këti këtë me vrapat dhe jërë. Një herë ishte. Po mirë me herë, herë, po tani. Një herë nga traumë. E vërtet është. Nga rase që edhe me i herë mi afton. Urno, unë edhe dhime tre. Ma u me një herë, po që e mi aftushëm. Rama i bëri thirrje emigrantëve që të kthehen këtu. Mirë do bëjnë se i duhen kryeministit që të vjetë të sa se janë prush me lekë. Kalofshi mirë, edhe ju kalofshi mirë. Mirëmëngjes Flavio, erdhi doktori Ram Qenefi, u bëri thirrje që të kthehen ato që kishte marrë me vete. Po pra se mos i ikte dhe administrata, i kështë fjallën. Ja. I tha, aty që ishin salë, i tha, në gjitha, maron të akimi, këtheuni. Direkt për Shqipëri. Për ishin gjithë punëtor të administratë, bashki. Ku të ikin ato? Po të këthe, në për Itali. Ku të ikin atje po shurave. Ja. Ne, aq le kanë posa të rinë atje të sekur. Ja, pra. Dakor, të vazhdemi telefonat tjetër, alo mi mëgjes. Alo mi mëgjes, i Flavio dhe doktori. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta edhe i shala keni shnet e jetë, se në akmash me këte stacion të uin, se për zote këta tjerë janë bëndë gjithë si Edi Rama. Me të thanë drejten. Dhe desha të thosha, se si ka mundësi që si e bëndi të manë, si kur ishte në Greqi, e bëndi dhe në Itali, më ki. Pak ma betë ka. Ki Rufjani. Turk TV, e? Nuk i vjen bajt. Po turp t'i vje këti vërst personi që në nëndziu jetën, me këtë budalë lëj që si banë, morit prap njërzit e i qoj atje. Te po shovim tretën të vërtetën që të da baje në Angli. A mund t'ja lanë anglezit i galojnë njërzit kështu sukur i galojnë në Itali edhe në Greqi? Shovim se së shëtë bëjmë. Jo mërë s'ka një shala s'jën të marë. Po atje është nërëshë, sa është ura me derë atje. Pa e prap, unë i thash me derë, po ju i thoni për portë shumë mirë për ja bani. Dhe gjitha ta njërë si mori që ovi prap atje, po ku e qënë mushka të tepër për pensionistat mërë, ku e qënë mushka për këta njërë që kanë hale probleme, që janë njërë që janë punë, mërë një zëtë lekë, 50.000 lekë mujë mërë, ku jetoj njërëzit, edhe kuj ka luksin e matë që t'i qoj njërëzit atje. Edhe desha të them edhe një gjanë, Flavio. Po. Që isha ditë që ishte dëmani atje zëtni dëmani. A i kërkon të atë ditë në duket atë mandatin e vetë me eshtu. Pa nuk i vjen turpa ti se nuk ashtu basi gjabet në të mbrojt oligarkët e diramës e diramën e njërzit e diramës, belien. Por në më vjenë kërkonaj, në më vjenë.
Qa kërkon? A ti në në pinë Irakin, more. Shofi e familjen e vetë që për i ka arë leta për i Turqijet. E, mos hynë ke familje, po. Po i ka arë leta nga Turqija, sepse në ke mra pa ka të si të shkojsh. Nuk ka familje, se familjen e vetë i ka që në Amerikaj. Se si dhe në këto së kërsi e në këto? Ne kuptoj. Jo, nuk është familja, po është njerëzi që... Si kur banojmë ne këto të rinë edhe ata këto? Po nuk mund rinë për i të zezat që kanë bajan të banë. E kuptoj, zonjë. Dakor, falimderit, e përshëndesim zonjën, po ajo historia Skënderbeu të tregon shqiptarve apo të arbëreshve. Përse nuk ju premtoi të drejtën e votës? S'ka shku me zgjidh punë, s'ka shku me për hallet e veta. Ai ka probleme të theksuara të shëndetit mendor, thotë, dhe do të trëm dynjan kur të bëjë një gjë të pabër. Çfarë bëj? Më të pabër se çka bën do bëj. Ka bërë gjë ai, mashallah. Ku mund të arrij për shkakun? Se ti njeh këtë kategori. Po, po doli për herë të dytë në Udo, nuk është se do bënte keq. Po, mund dalim në konferencë shtypi për shkakun. Në Udo. Me këto të BE-s për shkakun. Po, me kë? Me këto të Bashkimit Evropian. Ata dhe kanë qejf atë mund. Ja edhe ti. Na ditë. Ë? Kallafe. Shumë ke filluar të mësh me këto punë. Kulturin, më thon. Kulturin, a do të shkej? Ne na daja don. Na, është po. Përshëndetje, Tallavan që ka bërë në Shqipëri vendosi ta bëjnë nëpër Europë. Dakor, të Ramon Milano pasi për 30 vite injoroi emigrantët dhe akoma koncepti ekziston që po dorë nga Shqipëria dukesh si braktisës. Influenca e shqiptarëve në emigracion kundrejt zgjedhjeve elektorale në këto vende është e konsiderueshme në mënyrë të veçantë në Greqi e Itali. Atëherë Rama kërkon të bëjë një përshesh Melonit për votat që ai mund të mbledhë në Itali, por në këmbim të kësaj nuk e dim çfarë pretendon. Unë s'kam dakord. S'kam dakord se Meloni është gjithajo. Kryeministra. Edhe kështu nuk është se është keq, po... Të shkon me... Me të me gjaketë. Ora, vetëm unë se kuptoj, pse e ka këtë të bryllit të tricepsi? Këtë se kuptoj asur... Nga që ke shumë biceps, besoj... Unë, përsi ja, nuk duke kem kalë gjithë këtë djallë... Hekur ja? Qumë kopertine... Një të të nëndë gjallë... Bionë si bëqeli... Unë? Unë nuk e ndoj që atakimin televizion, pasi më shkakton alergji ky rrenë si pas krupull, të kalofshin mirë Flavio dhe lutoni që thyrje qafe, a ja, si e me të për thyrje qafe. O Flavio, deri në Frozinone, arriti kryeministri për të paguar emigrantët nga 150 euro që të shkonin atje disa fjerak, më thanë, 150 euro personi. Ku shkon Milano, i mirë Ram, po ne asë nuk shqitim, asë nuk blihemi, turp, qëfar presim ne o diaspor, të shkojmë një muaj në Shqipëri dhe i sa të razojmë këtë kryeministri. Më 150 euro nuk janë pakë. Po zhajan. Për qarë? Gjove Noizin dhe Alban Skënderajn. Ishte Noizi, Alban Skënderaj. Kush? Artiola Toska. Artiola në kam qoqet, e respektu e shkë ishte dhe jo. Se kush ishte dhe i tjetërës? Për kërë Alban Skënderaj, që si më duke, që avansoj. Së të pëlqenë? Ja. Pse? Po së më pëlqenë. Më këndoj një këngë të Alban Skënderaj. U pashë së pëlqenë. Më që së të pëlqenë? E? Kush kënga që së të pëlqenë më shumë? A kështu i ka tëraj, për mua. Se ka një. Flavio, ore, ky lideri, e ka shkuar gabim duke, e ka shkuar lideri. Lider, unë? Lideri, ky lideri jonë është pervers politik, por edhe si njëri, por më keq janë ata që i shkojnë nga pas, madi i japin dhe interviste njëra. Japin, në? Do... Do japin, do interviste, do japin, se ka lezet. Vazhdojmë i telefonat, alo më gjesë. Alo më gjesë. Përshëndetje. Përshëndetje. Më thonë. Gjithë me këtë takimin në të dukshëm shfaqje për grandistike e rralës e të tekstit. Së teksti e ka ushim shpirtëror, do të thënë propagandën, nuk mund të mbjetoj dot propagandë. Në vitë gjitha në e kështë marrë dhe rionin me vete në Flavio. E kështë marrë. Në rionin? Apo e kështë marrë me vete. Gjë me ofendu se që mund të bësh njerëzve, do të thënë ti vjedhësht, ti rjepësht, i shoshë dhe shkëve të përpijet pas prosh biografin. Dhe përveç kësaj të fletë për këto gjarkimet nga komunizmë, për këto eksodit të fletë që komunizmë është nocion abstrakt. Atëpu se nuk ka qenë baba i Edi Ramës, a i që ka primos vratë si njërës, nuk ka qenë Spiro Golega, Daja i Edi Ramës, a i që tha me gjak, i kemi marrë me gjak dhe të shojnë. Shko nuk fletë njërësën, që kur 91, 90, 91, ishte fort madhore komunizmi, do ishte një tërmet kjera, pa dashë, që të ndodhe, nuk e dim dhe shkon dhe u flet me nota patriotike. Tipike e klanit zemnonit në Beograd, që në basë trafikut malë ndërgontar të rogës në të dashë, u fotë të dani, u fotë të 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 të
shoj Gjam pak, gjam pak. Interesante shumë ajo. Të parët i largoi komunizmi, stagji, këta që largoi Rama s'ka ndodhur. Nuk. Por edhe kjo, domethënë matematika nuk është opinion, është pak ky sqit tendencë që ndjekut sot. Nuk i kam shku janë sot, shku si çysh. Ska i njëri, ja të gjithë aty janë sot. Kështu që ha, uroj të shkoj. E përshëndesim zotrin. Mirëmëngjes nga Hamburgu, sa turp i poshtruar, i përdhunuar, i përzën nga kjo qeveri bastarde, dhe në fund ata, atë që ka bërë gjithë këto, të presësh dhe të respektosh dhe të lartësosh. Në veri, Flavio të ai boksin në takimin e Ramës pash dhe doktorin dje, prandaj po vjen pak vonë sot. Më shqetësoj mungesa e Elisës dje, po pyet dhe doktorin a ka info ditë mbarë, javë të mbarë. Mos ishte ti ku Rafa ndjen në Itali? Jo. Mes takimit të Ramës. Jo, unë nga dru. Po pra, ja, ishte ti aty. Ti ishe i shtrirë. Ti ishe i shtrirë. Më morën, më mbartën. Elisën e pegjën? Mos e ngjita të se s'ke punë. E kuptova, e lashë. I thua e qim pekës të mëftoj, kam qef të ashaj një shqeto atë vangjelin dhe batonin. E për ma ta e ka nërë pike zetë. Pse janë qep për aty? Për shqeto kemi këte emisionin. Matje do hapim dhe edicionin e qëtu nësë mbrëma të këti emisionin. Pa, hapim. Pa, jetë dakë? Me të shamë? Jo, me të sharë, po shqeto. Shqeto për... Si shqeto? Shqeto, shqeto? Më duke se... Këtu nga erdi. Tu. Tu. Nga sotë mbra pa qafën. Tu. Nga se nga i komendja. Nga duhet një emision. Ato ku ti nëjse. Mirë mëgjesi, ju kam thëmë, por ju nuk besoni. I ati deshte me i vra, i biri, i përzu dhe shqiptarët, akoma flenë turp. Turp të kenë. Akoma flenë. Pësa ti bëjmë? Përshëndetje Ore, nuk e di pse ka ngel mendja Ramës, pse ka ndryruar emrat shqiptarët në Greqi, po ku na pushtuan turqit, pse shqiptarët ndryruan emrat, se po të shohësh filmin Skënderbeu, shoh emrat si Gjin apo Palm, mbas vdekjes së Skënderbeut, u bën gjithë muslim me barom. Mbietesa. Mirëmëngjes kampion, takimi në Milano është fakt që me të njëjtin dyzin njerëzish, si Kukës, Shkodër, Imar, Athin, Durrës, Fier, Vlorë, Rama, do organizohet edhe në Milano të njëjtën sken ku vet flet dhe vet gënjen ku të njëjti do trokasin e Blorasin plus pasardhësin dyrësir, hajdutin e taksave tona, mikun e Blinkerit të Arion Velie, do e kishte me vete. Mendoj se edhe për Londrë ka zgjidhur problemin për transportin e dyzinës me ministrin Cameron. Pralla angleze se do ndihmojë Shqipërinë për të antrasuar në Europë është super mashtrim, sepse edhe gomerët e dinë që Anglia u divorcua nga BE-ja, kampion faleminderit. Ata e dinë gjithë. Plus që i ka qik punët lomsh Anglia këto ditë se ka zgjidhur parakoshme. Nuk bëjnë dot nga këto gestet atje. Nuk. Ata dhe mund ta bëjnë, po. E tentojnë. Po kështu në fakt Anglia i ka sikthems. Për këtë periud. Të familja mbretërore janë qik me sikletë shëndetësore. Kushe a... Imaginot të të shofin dhe ty me këtë gjaket për shëmull, ata... Në familje mbretërore, mua. Ti në familje mbretërore. Shire se janë. Ti që takon. Si shpirt. Ta... Si këllirë në fakt po. Nëse heqë gjysë më në brinjve, mund të ambyllë shëtë gjaketën. Dhe akur, përdojme të telefonat tjetër, alumim gjesë. Gjesë. Më thoni, zonjë. Qa të duesh? Qa themi, a i drogazi. Mirë. Dëgjo, a i ka qështë në majë nuk e borës të rrasë. Dekëtë e gjodën dheja. Një randë popri e botën. Tësë një randë popri. Kanë qenë popri që ta është një randë. Agresive kjo? Qa themi? Ja. Me e thetë e shumë për thamë. Drogazi o akuzoj baban e vetë. Jo në që nga ka. E qartë. Mi. Qa të vend? Në kam birë tani. E drejt. Po, e shumë sutaj, përshesh me qumësh, me shqeqer, nuk ngrije. Qa e? Përshesh me qumësh, me shqeqer, bo, po, më qërdhimbje stomaku. Bo, bo, diabeti që pje mesme. E ka një gjakë që pje mesme. E qartë. Dakor. Jo sinja, jo sinja. Po. Dakor, zënë, falimderit shumë për telefonatën tuaj. E përshëndesim zonjën, ndërkohë miqtë dashur, do i hedh një sy të shpejt mesazheve tuaja dhe pastaj do kalojmë, sepse kemi çështjen e Vlorës, në Brata i ka ndodhur një tragjedi gjento. Edhe do duhet ta diskutojmë patjetër atë. Mirëmëngjes, e di si më duk takimi Ramës, ata që shkojnë dasëm hedhin lek me shumicë kur kërcejnë dhe kur zgjohen në mëngjes, qajnë me të madhe se nuk kanë lek. S'kanë. Në mëngjes nuk kanë lek. Tani jo vetëm në PPP dhe Italia e di se çfarë tipi është. Pastaj mirë Rama, po ju pse na lodhët që e dhat live nga fillimi në fund?
E diele për çfarë do jemi? Po tani ose afosi kot tani. Se gjë do e jepim ta ta ndiq. Si mund të flasim për Ramën, se po e bëjmë si ato te reporti. Bën 3 emisione për intervistën e Ben Ahmetit, po se këtë dhanë intervistën e Ben Ahmetit. Se si thanë që po jepet në një televizion që se dim ku është, një intervistë e njerëz që se dim ku është. Po Ben Ahmetit burri keq shumë. Oh? Ai ka vjedhur Ramës dinte gjë. Se jetë më nuk dhjetë. Nuk i thonë jetë. Buongiorno nga Italia, respekte për ju, nuk di nga ta filloj se ka ka shumë poshtërsi nga kjo mafia rilindës, se sa mirë ju që jeni aty, por doja të lemroj patronazhistët që pas Londrës ju presim në Peskara. Ko? E o për në dhjetë. Doktor, jemi një gjirët gjaketën për në Anglijet i Ramës, mi më gjithë dyshe simpatike. Ja, jap me shpirt. Rama në Itali tha botës që unë jam anti-greki smur. Në Greqi bën si pro-greki smur, a e... E po kari. Historit e Ramës. Mirë mëgjes, shqiptarët Italisë e Greqisë sa kanë shkelur në ato vende janë koduar me kod fiskal, ju kontrollohet pasurinë dhe të ardhurat, pensionet, kush ka punuar me siguracion kanë marrë pension këtu 10 vjet para. Dënglat e Ramsit dëgjojnë të shkretët. E drejt, zonja drita, e drejt absolutisht, po të gjithë në i mashtrime dhe hamë që se... Ne dumë vetë nga jërë. Si që hamë plurin e rrugës për ditë, të ashtu edhe mashtrimet me mini grimca. Plurken e? Ku ka plurken e? Është vërtet. Polenin duhet thoya nga që ka shumë temp, ka shumë polen. Po. Polen. Flavio flasim nga Milano, kam 25 vjet, Rama bashkë me spionat erdhën kohë se ne i dimë gjitha hallet e popullit ton. Përshëndetje Flavio, sa shkon Itali e Greqi si gjel, ai të vit ja parë të bonusit të qerave të shtëpive që ka vjedhë janë njerëz në rrugë nga 5 vjet. Është frikshëm shumë është. Ky vetë shkruan mjegull me mbulu pislliqet që bëjnë në Shqipëri. Po ecë mirë. O Flavio Dumani mbrojë Ramës se kërkon dhe një mandat tjetër. Në qoftë se nuk qëndron Dumani në kokën e burgut do shkojnë. Diktatorët nuk lejojnë të shprehësh mendimin ndryshe si dihen Milano kishte marrë gjithë administratën Itali me dhunë. Veliaj është turpi më i madh që këta njerëz ishin kundra në Milano, i mbytin dru. Kan marrë nga 200 euro kanë bëthirë spionët e vet nga Sicilia në Milano. Ky është. Sa kishte administrat më vetë. Është syri vërtetës, shqiptarët në Kipër zuri Rama, por babai i tij, të shkretës shqiptar kur hyn në ambasadë morën me vete tollonin e mishit. Hajde në Shqiptar, hajde në Shqipëri se do t'ju martoj Lalin Taras në bashkisë. Ka që mban shëndetin Gent Pjetër, ndaj ne, do kërëm me njërë me një material shumë interesant. Specifik. Dhe do rikëthejemi të diskutojmë në, me një panel cilësor. Pa Gentin, do të. O, jo, ti më të rishë, po jo të gjaketa. A, gjaketa. Dishen.